Jeni mashtru, Menja atje për në nusa? bysa. Lere, lere, Ivana, o tash ai A kler. më jeni nusës, gjërat e veta. Pull karakurve e Vllai mundit. për motrën Mashtru të s'është qelbur. Kur? Lere, lere. O lere se nuk jam populli mashtrimit e Ne kësaj. që bëjnë këtu në TikTok, vllai për Vazhdo, motrën, pash një shem mesazh, tokën, shem te, shem atë, shem mutin e vet, shem, Një sekond. shem mutin vet. 0404. Po kush je ti që gjykon të tjerët? Kush është ajo që gjykon të tjerët? Do të troppo arrabbiato. Ajo nuk është askushi, po thjesht po thot një realitet. Ajo nuk është askushi që gjykon të tjerët, po thot një realitet. Që të vësh mendje edhe ty, të vësh mendje edhe ti, që mos të gjykohesh edhe ti. Për Më kupton? zotin. Më Ka kupton gjë plasi 04? bytha. Ku jam unë e ku është ai? I kni ti gjumë, Sot, i kni gjumë. Unë kam rreth Ke- botën, Ke kam mundësi ti i ke ekonominë ndihmoj ti. time. Ke mundësi ti i Një ke këtë ndihmoj. Shqipëria, Shumë tërë mirë bëri që i tha bota. Tasha. Shumë mirë bëri që i tha Tasha. Del tu gjoja thot kam aman me kancer. Po kam aman me kancer, mirë tha Tasha, mos të dali me buzë të lyera, po të dali me lot në sy, jo me sy të lyera aty si karakur, me qerpike me tëra. Shumë mirë i tha Tasha. Ë? Ja shikojeni pastaj, juve, do thot dua kar, dua kar, do thot në live. Nuk do thot mamaja, mamaja. Se te mamaja ishte para 10 ditësh. Kur e zuri kanceri mamaja, i bë mamaja me kancer. Po i kërë, se ja, se janë njerëzit budallin, janë këto i trikat e kësajre. Kjo kështu bën gjithmonë kur s'ka audiencë, kur nuk e godet njeri. Jo, jo, babai, jo, mamaja është me perioda, e nuk i ki në periodat, jo ka kaluar menopauzë, tani na i zuri kanceri. Po i kërë se ku janë shqiptarët o gjëra. Gjoja të vika keq ty, vika keq ty për Suadën. Asaj si vjen keq për veten e saj, do t'i vi keq për nënën. I vi ka keq Suadës për nënën e saj. Po jo, se nuk është kështu. Audi, që janë të putje. E me Suada, më vjen shumë Ashtu keq. po nana e, ashtu. Më vjen keq shumë. Sa lek duhen për mamën, o Suada, për operim? Me ne frega un corno, guarda. Mutit. S'ka lënë njeri pa mashtruar. Ti vllai Ka një mashtrusja. kativerja mrena, i ka një ligësi mrena gjithmonë, kështu ka qenë. Qyri, Da, ne shikojeni për prisin për ja 2-3 minuta. qyri ka pas Ja xhelozit 2-3 minuta do thot petulla petulla kapele kapele lule lule. Dëgjojeni, prit. Cattivo proprio, cattivo, robi keq. Po lo krokodili me Robi mashtruse ma. keq. O, Selini, ore mashtruse madhe ata. Ore mashtruse numër 1. Mashtruse, për ta shikoj që parë që Katil, Kur erdhi katile live si ti, nona merri ime pa lot, dhe pastaj filloi lotët. Katile, Fillon kurse lotët, baba im, që- baba im është i çik si budalla, e ka hu majtrunin me kohë. Pyet Para çik, se po të çfarë ndodhin babai këto kokës më probleme dyshira e që mutit. ka qenë i çik Është kështu nëna baba i, im. babai im është çik si budalla thot tani. Para 6 muajve thoshte që nëna ime është kurvë, është budalla, Sa është thot baba im mos i vëre. Po si puna Ramos, si puna Ramos që ka hik për lesh. Okej, di me lexu, me shkruaj çdo gjë, kupton? Po ka hik për lesh. Si çfarë thot për Mos i babai se vëre. babai për lesh, është turpi botës. Di me fol, por shumë herë thot budalliqe dhe s'do të me i vonë re. Po tani ka humbur 72, 73 Ka humbur vjeç. kontrollin e nuk di se çfarë thot për familjen me e saj. vore. çfarë çfarë thot. Si çfarë thot për babanë e saj, ë? Babai im është budalla, thot ka ikur për lesh. Çaj, o Suada, çao Suada, nxirri atë që ke nga brenda, i natin e Shumë nervoze. që të kanë marrë gifterët, se të kanë marrë gifterët, shoqet. Ti kanë marrë ata Fytyrën, gifterat. kë fytyrë i kam marrë, me shofi fytyrën e vet ai. Qa fytyrë i kam marrë unë atit me? Kanë xhelozi ekonomike, vllai im, po mos ki merak se pjesën time do e marr unë. Që nesër. Nona ime ose është, po paktën pjesën time, jo për mua, thot për fëmijët, për fëmijët e mi. Nuk merr asnjë gjë ti se je martuar, Për fëmijët e mi, jo për mua. Mu vari Nga lesht. trunku familjar ka ikur, ke ikur. Kujto se do mlej nona ime pa gjë. Ha, Do marrësh budalla. karin e Ramos. Ndërro, ndërro. Ta ati Petritit, aty E ndërro. tani do marrësh ti. E ndërro, të ndërroj ai pjesën time. Dash ka dhe pasuri kjo. Ta Na dash ndërroj. ka dhe pasuri. Na dash ka Zakari. pasuri ta bëj pushime. Kujtuaj për nonën teme. Kur u kujtu në herë, unë gjithmonë e kam sjell nonën teme në për pushime. Ora unë e di që ka bërë mu flasme me Tash publikun ajo time. s'më lën mua ajo tani, po gjithmonë. Se asaj nuk i intereson më hapi zërin Gjithmonë mua, që unë kupton? shoh unë du me bej në rob, I në intereson jo, ta bëj zërin. ishet bot, pa s'më lën, nuk Se i don. bie audienca direkt. Gjithmonë pak herë që kam takuar jam mundu me dhonë i lek, pavarësisht se as pranon, nuk Shikoj, pranon. Ka hapur librin, ka hapur librin e jetës tani, më kupton? Edhe po shikon tani që nuk e godet njeri, do filloj do qaj prap. Do qaj prap, pastaj do filloj do t'i shaj të gjithë. Ata gjyci që kanë dhe. Kosh, mbesën, kanë një vit a dy vjet pa e taku. Ose do filloj të bëj blok. Imagjino ça vllai kam. Ha? I thash unë ta bëj unë biletën, ti kësh ta takosh. Ça dhe Tasha? Por e di që ma kanë mbyllur zërin ma shtu se pse di unë, unë e di. Esën, ma shumë për gocën e Po vogël. jare pse ta heq nga live, di që pse ta heq nga As live. biletën nonës vet nuk ja Ka bën. pse Me nga shku me live, po ta taku. zbysim Ka me një vit. Ka një vit që u takoja kur është shtator kur operu. Ka një Gocën mijë s'u alë shketa, takoj, gjunare. si isha ajo. Po u di. Ndihmoje Një çikën bilet e nonës vet nuk ja bën. Dërgoj ndonjë lek me Western valla. Dërgoj ndonjë lek se gjuna shketa. Thot kam baban budalla, thot. kam baban budalla, kam maman me, me kancer, ja shpifi ka, ja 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 taksi kancerin dhe mama si qiu motrën. Po me rob shtëpia po i taksi kancerin mama se kam maman me kancer. Qia rob. Ka, tamam fiks fare kanë gjetë Suada. kanë gjetë arabi. Lene ma, lene s'është plak, lene, ka ik për lesh. Si si bënë si halli Jesse. Bëj. Ta? Ja, Armando Torollak, Natasha, edhe ajo plak është po se hell poshtë budallajn. Ky është pianec, ordiner, fjalor Mua të mash- banal, Mua të mash mu muti ti më që më tregon Natasha ba- nuk e banalitetin poshtë. mua ti më. shantër Shqipëri. Ej, banalitet, ti po shan familjen Natasha tënde nuk e më. hell O kara poshtë, kurva. shef. O kara kurva. Ka dhe mama tamam. Ej, po pse nuk i shaj femrat e Ka tëra unë qunin shaj edhe budalla, ty, ti e ka pa gjë. boshin zezat, Shikoj. qunin se shef, dhe jënë, s'punon, nuk punon. Është burr. Ja, e morë dësh kancerin që ka në familje, kishte kancerin që ka në familje. E morë vesh. Unë të thash më ne, ajo Po Natasha së rregull janë të dy budallë. Ju thash që për 3 minuta do qeshi ja ardho. Janë të dy budallë. Jo, ore E qa që se kemi, ore kemi hall të madh me Suadën valla. Ua. Ka mama me kancer. S'punon, s'ka punoj ditë, ka qenë burg. Ua, unë s'kam Ka- bërë si gjë që kam bërë këta. Tani po çan hallin tim tani, do të ka hallin tim të s'punoj unë. Tani ka Vetëm hallin se tim. nxorra harroj bëzën hallin për e mamas. jashtë. Me dhe. E, e harroj ja- hallin e mamas se ka mama me kancer, gjoja. Tani ka hallin tim se s'punoj unë, e pse më mban mua tasha. Tani është e ka hallin me mua tani, ka me mua tani. Pritëm çaj hallin mua tani, mbase më vinë të ndihmojnë mua. Prit olla. Dua Armandua. Armandua, Armandua ja bën. Armandua. Si me qenë bebe. Çaj o çaj. Ore çaj ta besojnë njerëzit. Çaj më. Çaj më bllaçkë. Keq që mami, do e qik cicë, nuk ta thot Natasha ty? Ë? I qik cicë nuk t'jep Natasha? O Tasha, hajde një sekond, hajde çik. Hajde futu ti hajde. Hajde Tasha, hajde, hajde me. Na ruj. Ja, ja, se vjen Tasha tani me cicë. Po vjen Tasha të më sjellë cicën. Si më çik cicën. Tasha, jepi qik cicë, më jepi qik cicë. Hajde biri mama, si sa të kem, sa të kesh gjallë maman ti, s'ka, nuk na ndajnë dot neve kurvat jo. Ej, kurvat nuk e ndajnë dot nënën nga Nona ime djali. kur s'm ka thënë kështu, ja, kur. Dëgjona, ja po të them që nanat nuk i ndan dot ti moj kurvë, as vllan tënd, as Armandon, as një djalë të Shqipërisë nga nënat. Duhet ta dish, ti ka hakar të për Evropë sa ka fajin mamaja dhe vllai. Ajo me vllan do pleqërohet. O kara kurve. E vllai, nuk do- po vllai do nuk nuse, presim nuk do maman. Dëgjo, më pëlqeu një gjë vetëm që the, mamaja ime nuk më pranon lek, çfarë do pranoj lekët që ha ti na kartë e Dubait. Po pse Po. budalla ç'është ajo? Po, uzer. Budalla ç'është ajo? Të Po, pranoj vllai lekët do e tua. nuse, nuk do O, maman, kara vllai. kurve, Do ta kompromentosh maman e Mojti, lekët e kurvëllëkut Vllai tënd. ka dy vjet pa pa I- maman. I ko kara kur, Dy nuk kam vjet. një jetë. Ej, sa ti jem gjallë unë djali im, skllavja askujt nuk bëhet. As i kurvave, as i pronarve. Këtu dori do ha një herë në ditë buk e do jetë zotri. Atje të qi rop, s'ka djalim skllav, nuk bëhet. Sa të jetë mamaja gjallë, ashtu dhe mamaja jote. S'ka nevojë për lekë të kurvëllëkut tënd. O kurva, të ketë djalin mashallah atje në, në mes të Tiranës e të jetë zonjë, jo kurvë si ty. Qysh, qysh. Se që e degjenerove. Tha kam baban Buzviqe, budalla, tha dhe sh- Baban e ke budalla, ne ke ngjarë ti nga babai. Nga babai ke ngjarë ti. Budalla pra si çuni Nga atje, babai. si ai Nga torollaku ja. babai. Babai ti ke ngjarë ti moj kar kurve mutit. O kurve tani do të kategorisë dhe vllan do t'i marrësh pasuri vllajt. Do t'i hash mutin vllajt e nuses vllajt e mamas e gjithë të tjerëve. Atje ta hash karet në Dubai. Si çdo t'i haj Po. dhondri jot ty, si çdo t'i Po. haj dhondri jot Pu, ku. Dhëndri im është është më i pasur se ka punuar që të bebe dhe t'i hash karin Ti s'do t'i haj ai ty. Ishte karin të vjen, ej, dhëndri im të vjen aty ta fut karin në gojë të qi robt ku je, kurva. Po i sha ti han nusja këti kar tjetër që ke, i sha do Ore, zotin. vazhdo qa aty se kishe, e, kishe emision serioz, me qa aty bind publikun që ke Kam normale që kam emision, unë, normale, kena edhe hadhe njetë. Vazhdo se Pavarësisht se s'flasim tu. Ke halle serioze tani aty. Ne po qa. E, kam, unë kam, kam, normal që kam. Dashur. Jo si ti 50 vjeç me nonën Jomi, Valla kemi një hall të madh valla, serioz. Suada ka maman sëmur me kancer, kush ka mundësi ta ndihmoj që të të lyej vetullat. Nuk kam nevojë për propagandë unë, nuk kam nevojë për propagandë. Të lyej ato buzët që ka musi buzët e pidhit lopës, të rregulloj hundën që ka musi hundë derr. Ça të bëj tjetër kjo? Se unë byta. Ec, ec, më dhe buçën, më dhe. Ndihmojeni se ka hall të madhe re. A moj qajti bythqire, qajti. Kam kërku ndihmë unë, ja. Po ti po qaj që e pa. Po qaj e moj. Po qaj për hallet e mia, legen. Po qaj për hallet e tua. Halli jot është, halli jot është të mbledhësh ndonjë lek të paguash ndonjë dezak të qipë. Po 4 4 0 4. Ai është halli jot. O kara kurva. O Joni, faleminderit. Problema. I ke gjetë gjithë gati të keqe, ke gjetë budallaqen gati ti. Oh my. Ke gjetë budallaqen gati ti. Dere tash, dere tash është nervoz. E shkreta. E ka hum trunin ajo. La, la, la se po qan hallin e tash, të prit po kërkon ndihmë për ty. I ka dalë çuni budalla, s'ka ç'a të bëj shkreta, ka pranu kështu si është. Prit tani, kërkon ndihmë publike për neve, po shoq. I ka dalë çuni budalla, ç'a të bëj shkreta? Po ça Do ta pranosh. Ja, motrën. Çuni jot është. S'ke ça bën? Mirë o keq. Qan ajo se nuk shkon në Mia jot është. I rush, i rush. Jo, jo, bythën, të më ruaj bolet, ma jo bythën. Ja, të thashun, halli saj është për në... Burri 50 vjeç s'ka punu i herë në ditë në jetën e vet. Sa e gomar. Ça të mësoj çuni këtit? Pa punë. Qan hallin tim kjo tani. Hallin tim pse s'punoj unë. O, ju që jeni ande nga Suada, kaloni këtë nga. Të dalin në jetë nuk din. Hajde, hajde më ndihmoni çik se jam pa bukë, pa cigare. Pa Normal, se ke plakun budallaçka. Hajde më ndihmoni çik pres biletën, të vete gjerë me toq. Hajde. Kaloni çik te se kam. Ti po unë jam femër të keqen. Kam vjen në Dubai, s'kam lekë të avionit. Kaloni çik gjithë te tak, opa. S'puno burri sa gomar. Bravo, bravo, opa. Me nejt më burri shpi unë ja qirë, po s'punoj. Opa.